Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. E dimshme, ndërroni jetë profesori Ismail Hasani. Ismail Hasani nga Komuna e Shtimës, profesor universitari i sociologjisë dhe autori disa librave nga fusha e sociologjisë e religionit, ka ndërruar jetë ditën e djeshme. Lajmin e ka konfirmuar kryetari kësaj komune, Qemal Aliu, teksa ka thënë se profesor Hasani do të mbahet mend për përkushtimin dhe punën e palotshme në përgatitjen e shumë gjeneratave të studentëve. Aliu me anë të një telegrami ngushëllimi ka shprehur ngushëllimet e tij për familjen, të afërmit, miq dhe bashkëpunëtorët dhe ish studentët e tij. Ai thotë, profesor Hasani do të mbahet mend për përkushtimin dhe punën e palotshme në përgatitjen e shumë gjeneratave. Veprimtaria akademike e tij do të jetë frymëzim për brezat e ardhshme. Në emër të komunës së Shtimës, shpreh ngushëllimet të sinqerta për familjen, të afërmit, miqt dhe bashkëpunëtorët e ish studentët e tij. Pushofsh në paqen e përjetësisë, profesor Ismail Hasani. Shkruhet në telegramin e ngushëllimit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.